Mifteu i shkodrës Imam Muhamed Sytari ka promovuar vëllimin më të fundit të tij, librin me titull Dëshmitar në Sahar, një libër që tregon për rrugën e besimtarëve musliman drejt Mekës, një libër që lidhet me eksperiencat dhe mësimet e fesë islame. Ka qenë fillimisht teologu Arben Aluni, i cili ka folur për këtë vëllim të radhës që i ofrohet lexuesve. Libri që po promovojmë sot është padyshim një ditar shënimesh të kryer nga vet Imam Muhamed Sytari. Rreth një vizite të paharuar të umrës nga një grup imamësh dhe besimtarësh në vendet e shenjta, në Mekë dhe Medine, ashtu si që unë edhe që shpesh, rrisi nga Allahu Xhelashanu dhe dhurat nga njëri i nderuar, Haxhi Said Fishta, Allahu shpërblef në këtë botë dhe në botën tjetër me xhenetin e përhershëm. Dobi që fiton, a i që bën umre gjatë ritualeve të ti, nuk mund të numrohen dhe asë nuk mund të dhuriten. Nga ana ati, miftiu i shkodrës Imam Muhamed Sytari është ndalur të kërënsia që mbartë këtë libër që i ofrohet lexuesve për të veçantat dhe pjesët interesante që çdo lexues do gjej brenda ti. Ky libër që ju keni në dorë, në të vërtetë është përmledhje apo disa përshpirtësi dhe emocionet të cilat kam nisë të shkruj me 6 mars të vitit të kalum, bëri mimberit të pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam në një kohë në prag të agimit, rreth një orë para agimit. Ajo që në gjuhën e Kur'anit quhet Sahar, koha kur Allahu na fton për të kërkuar falje e për të lutur në vetmi me mandhinë e tij subhanahu wa taala. Edhe nuk e mohoj që ka kënë një mrekulli e bukur, e gjeta pikrisht këtë ditë për ta organizuar këtë ndaje të këndshme e këtë lloj bashkëbisedimit dhe ndarje të këtyre emocioneve, sepse realitetet në për cilat kalon vendi jonë në këto ditë dhe islamofobia me robën e saj të zezë dhe pelerinën e saj të hirtë që mundohet të kaloj mi horizontet shqiptare, në fakt është një hiq i madh për para i hrameve të bardha dhe shpirtit të bardhësis që e përcjell islami dhe naman zotit lidhun masti shpirtnisht e materialisht. Dhe ishte një dëshirë e sinqert për të nda paksa nga realitetet e hirta e për të zhyt në kohën e lutjeve në Sahar e për të shkrime me meqabe në malnushme dhe dashnin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dëshmitar në Sahar është vëllimi i radhës i miftiu të Shkodrës, i cili gjatë viteve të fundit i ka ofruar lexuesve në Shkodër, por edhe më gjërë, disa botime të cilat janë fokusuar në të vërtetat dhe vlerat që mbart besimi islam në qarkun e Shkodrës.